Zhduket pa gjurmë fëmia i birësuar në një familje në Tiranë. Zhduket në rrethana misterioze një fëmijë birësuar në Tiranë. Një 13 vjeçar është njoftuar i zhdukur që prej datës 1 shtator në Tiranë. Vogëlushi me origjinë egjiptiane i quajtur Amar është i adoptuar në një familje shqiptare dhe prindrit e tij janë vënë në kërkim të të birit. I mitur ishte larguar nga banesa e tij mbrëmjes mërkurës dhe që atëherë nuk ka patur më asnjë informacion. 13 vjeçari nuk flet mirë shqip, ndërsa familjarët kanë informuar ata që mund të ndihmojnë me disa të dhëna mbi djalin. Ai ka marrë me vete një çantë shpine dhe është i veshur me një bluzë ngjyrë blu me mangë të shkurtra, atlete sportive të zeza dhe pantallona të shkurtra.